Okej, ishim shku me një pyetje të parë. Hajde, pyetja e parë. Që është shumë e thjeshtë. Kushdo që o tu na ndjek? Sa zemra i ka një oktapod? Ama shkruni menjëherë, se unë e di që keni mundësinë tash me vetë chat GPT, sa zemra i ka një oktapod. Stafi teknik me na, me na rregullu pak çështjen e internetit, po, sepse... Nuk është uh, mirë. Kemi pak ngecje. Wow, po të shpejt. Faleminderit shumë. Okej, filloj. Shkruani komente sa zemra i ka oktapodi. Nuk po du me kalu në pyetjen e dytë. Hajde po du komente. A kemi edhe këtu? Po ja, ja, hyni në YouTube hin shkruje përgjigjen. Po. Hyni në YouTube. Amiri, cilë ka që fiton këtë? O Amir. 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 S'kam zapshë. Okej, derisa Fillojnë njerëzit me komentu. Jo, se s'pi u bën ashtu interneti me shkru në ChatGPT, sa zemra i ka oktapodi? Okej, a i kena përgjigja ju? Uh, po, don, uh, Doa. Doa Shabani, bravo. Doa Shabani, urime, ke fitu një Fibula uh, Air Travel një voucher në vlerë prej 50 euro. Oh, Doa, lumsi ti. kam këtu një, një, një laps kemik, edhe po e shënoj Doa Shabani. Doa Shabani shkruje... Uh, Doa Shabani. Shabani. Doa Shabani mundesh nëse je në Prishtina Mall me ardhë me marr, nëse jo, Pret. E kontakton Fibulën, e, ose mundet edhe në televizion në Kanal 10 me ardhë me marr. E kom shkru Po, Doa Shabani kontakton juve Fibulën ose munden edhe në televizion qysh t'ju vjen ma lehtë. Hajde, shkojmë pyetja tjetër. Pyetjen e dytë. Cili është mali më i lartë në botë? Edhe Hajde, shpejt, shpejt, shpejt. Shpejt, është interesant. Ma herët u kon njoni në Death Zone, kena pas shumë postime, Petrit Kllokoqi që aty ka shkue. Ha, qifi pas ka thonë shtatë zemra, jo be maca i ka shtatë shpirta. Ha qef. Ha qef. Sara, urime, urime, urime. Sara e ka fitu. Sara e, e ka... Unon, GC, po. 3. Edhe Ahmet, Ahmet Gashi e ka fitu po i dyti, kështu që i bjen që Sara e ka fitu. S'ka, veç ata ma të shpejtit e fitojnë. Sara ka fitu, ça ka fitu Sara? Sara, një konsult... Një konsult falas në Medica Dent edhe 10% zbritje në të gjitha shërbimet e tyre. Po. Qysh e patë emrin? Sara, kumet, se kanë shkru shumë, Sara U 9 G 3 C. Po. Sara. Sara, ose e kontakton Medica Dent, ose vjen në televizionin Kanal 10 dhe e merr shpërblimin. Shyqyr kena plot kimika. E ki një konsult falas për shëndetin e dhëmbëve dhe po ashtu ki zbritje 10% në të gjitha shërbimet. Shkojmë me pyetjen e tretë. Sa minuta ka një orë, hajde ma shpejt, aman, kush shumë shpejt, s'keni nevojë as me pyet chat GPT-n, sa minuta ka një orë. Hajde sa minuta ka një orë. 60, Valmir Ramadani. Sa i shpejt, Valmir Ramadani. Valmir Ramadani ma i shpejti, që këtë këtë keni që... Air Travel, 50 euro. Valmir, ose të kontakton Fibulën, ose vjen në televizionin Kanal 10 dhe i merr një voucher prej 50 euro, Ki zbritje në çfarëdo destinacioni që merr me Fibulën. U kry, u kry që krejt pe din 60. Bravo be ju koft pasha zotin jeni loçka. Prit shkoj me një pyetje hala ma të lehtë. Sa anëtar ka Bashkimi Evropian? Mhm. Hajde. Chat GPT-a ju nimon sigur. Hajde, hajde, shkruni Chat GPT-s. Kush është Amir Shabani? Pyetja. 27, Ahmet Gashi, bravo. Bravo, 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 Shkruja bravo. Ahmet Gashi, ça ka fitu Ahmet Gashi? Ahmet Gashi ka fitu një uh, oh, voucher te Bonita Classic. Ahmet, Ahmet qysh e pat? Ahmet Gashi, prit se m'iki, se po shkruj shumë. S'um pe shkruj se kjo e Ahmet Gashi, veç pak. Ahmet Alban, Gashi, a ke mundësi të lutem? 9420. Dikush nga stafi jonë që të merret me këto... Ahmet, merre një letër të, të pastër, Shëndrit. A ki një letër të pastër? Mbane shënimin të lutem, Bonita Ahmet Classic Gashi. është Ahmet Gashi. Prit se Ahmet Gashi um hupi. Mi shkrua? Po. Ahmet Gashi 9420. Ahmet Gashi e ka fitu këta dhe mbaje të lutem Ahmet, një ti ke fitu një voucher prej 50 euro, çfar, nëse don me shku një natë në Bonita, sado që kushton qaj shërbim që ti ki me marrë e ki 50 euro ma lirë. Okej. Okej. Faleminderit shumë edhe në stafin atje në Po, regji ke që po Ahmet kujdesen Gashi për veç emra. pak, veç pak. Ahmet Gashi ke 9 4 uh, tash um hupi Ahmeti. E kemi, e kemi. 9 4 2 0. 2 0. Bonita Shkruje Classic. Bonita Classic. Bravo. Shkojmë me një Hajde pyetje. subscribe kanalin 10 shpejt shpejt për me mujt me komentu edhe me marrë pjesë. Cila në është valuta zyrtare e Shteteve të Bashkuara të Amerikës?